Allora. Sentiamo Caccioni. Allora. Wow. Së dritë, kënga është sjell definitivisht më pop. Ishte një kërkesë imja faktikisht, dhe në qoftë se referojmë asaj çfarë unë ju thash djemve, domethënë, që vendosa veten që duhet dilnin të gjithë me Shqip, Klodiani ishte ai i pari që tha, ok, dakord, e pranoj me një herë, domethënë, edhe kishte një ide mbi këtë këngë, dhe tekstin pothuajse ja dinte. Më bëhet qefin nga reagimi publikut, sepse mbi gjitha me bëjnë të kuptoj dhe të ri vlerësoj shprehjen e njohur ose më mirë me gjen shqiptar. Bukur.